çfarë do të bëjë Shqipëria? Do të shikojë rrugëtimin e saj drejt bashkimit evropian? Politikën që ndjek duke sakrifikuar Greqinë në moment, Shqipëria duhet nisë drejt Evropës, duke kërkuar Greqisë të heqë ligjin e luftës, që të pranojë çështjen çame, që të ngrejë varrezat për shqiptarët e çamërisë, që mos ta lejojë Greqinë që të marrë vjosën, të heqë ligjin e luftës, pranojë çështjen çame. Këto janë ato që të bëjë Shqipëria në rrugën drejt Evropës. Këto do të bëjë. Unë jam kundra. Unë jam kundra. Mos pranojmë që të bëheshin varrezat ushtarë grekë që erdhin si pushtuesi Shqipëri, sepse vetëm një vend si puna jonë mund pranon të bënte varreza për ushtarë të rënë dhe që kanë arsye pushtuese Shqipëri. Tani ai ti gjim tani këto rradha nga fillimi deri në fund distancën dhe minorancën dhe distancën. Po ç'ka tani? Ne kemi ligj lufte. Nuk pranojnë çështjen çame që janë vrarë që janë pre. Ngrenë varrezat e ushtarëve grek. Bëjn ligji për minoritetet, hiqen toponimet, dëgjojmë dhe proçkët dhe të këtij tani. Po kjo kjo është. Barka, ajo që po thon Idrizi është gjë e qartë. Barka, do të them në Europë po. Ne kemi ligjin e luftës. Ajo që thon Idrizi është përpara se të shohim rrezikun nga Turqia, ne kemi një rrezik tjetër, thotë një problematikë me Greqinë. Mos duhet as Greqia, as Turqia, ne na duhet Shqipëria. Ne kemi një paket problemesh me Greqinë, e cila fillon nga heqja e ligjit luftës që mban pretendime territoriale. Mban çështjet pronësore për shqiptarët e çamërisë dhe për shqiptarët e tjerë. Kemi problemin e pensioneve të 800.000 shqiptarëve që punojnë atje, të cilët kur kthehen në Shqipëri një ditë nuk do kenë dot mundësi që të marrin pensione. Ne kemi problem të pse ne lejum që të bëhen varrezat e ushtarëve grekë që erdhin sipas tuaj në Shqipëri dhe jo nuk u bën varrezat e shqiptarëve çamërisë janë masakruar atje. Këto janë problemet që ka Shqipëria me Greqinë. Po flasim edhe për marrëdhënien e Greqisë me Shqipërinë, nëse nuk doni të kontriboni në lirë. Vetëm agjenda greke në Shqipëri. Nuk doja që të ndryhej në këtë mënyrë, po edhe kështu tani të dëgjoj këtë gjë të thotë edhe gjëra patjetër. Ne Vasili të lutem shëngjitë. Ne doni të jeni mirë, doni jeni lirë, puni stoni. Në fakt, urdhra. Shqiptarët e çamërisë kanë pas statusin e tyre. E kanë pas statusin e minoritetit etnik shqiptar çamët që në vitin 1927 në kohën e Pangollsit. Okay. Tani ata jetojnë atje. Gjithaj genocid që është bërë, ligji i luftës në fuqi. Bëhen varrezat e ushtarëve grek, pra, në kohë agjenta shqiptare për... Agjenta shqiptare e një për... Qështjen qame, e që në ligjit luftës, por edhe për vjosën që po bëhen aty gjitha ato, po bëhen gjitha i drazentrale, edhe për pensione, edhe për shkollimin e fëmijëve shqiptare që jetojnë në Greqi, të janë probleme të tonë. Kërkoj të drejtën ti me fjallës një minutë kohë. Po! Po ti më ke gjatë një minutë, fjallin, një minutë. Ai e ka fjalën po. Tani më qesna e fjalën po i hym atit tani. Po, nuk do të shumë. Të lutem shumë. Po, të gjithë ju duket sikur nuk flisni, por në fakt ju po flisni pavarësisht pak ndajsive që keni. Kuptoj që do të flisni shumë, është normale. Po i drizit drejtën edhe të çesë të bën me vetë deklarim. Të lutem, i kisha dhënë fjalën, ta mbaroj edhe do ta keni pranë. Edhe për të çesë që ta bëjmë me vetë deklarim, ha? I ka thënë dhe për ligjin për minoritetet që nxorën Shqipërinë me 9 minoritete, ha? Edhe këta që quhen minoritet etnik, po ndërkohë janë të ardhur në Shqipëri dhe në ligjin për minoritetet e hoqën dhe konceptin e zonës minoritare dhe prandaj ne kemi okay. Quhur përpara vetëm agjendën. Atëherë, të marrë barka, të marrë barka. Vuri pikë. E di çka ka marrë Shqipëria sot? Idrizi. Vetëm vurën apostile ka marrë. Vetëm vurën apostile nga gjithë ajo shporta që ne kemi pas me Greqinë. Greqia e ka marrë gjitha dhe ne nuk e fillojmë nga ajo që e ligjit luftës, po dëgjojmë tani broçkollat e çdo njeriu. Pa zotin tani. Barka. Ose ma jep fjalën masatit, pastaj që Barka. O, nuk po e lë të flasë pra, si ja fjalën. Po kam 2 orë që dëgjoj. Basil, të lutem shumë. Etika e gazetarisë dhe etika e diskutimit është e imponueshme dhe e detyrueshme për çdo njeri. Kur të heqë Greqia ligjin e luftës, do të ta kthej etikën ashtu siç e meriton. Shumë mirë bëre, pra si zbulove pikërisht se cilat janë indicjet e vërteta të zotit Idrizi për të mos më lejuar për të folur për atë që është çështje e misionit sot. Zotë Barka. Gjo, më gjej një shqiptar çamëris që dalin në televizion publik grek e të flasë kështu si flet ti, e kupton? Po çfarë bëjmë me këtë ndërtim? Ne jam në kundërshtim të asaj gjë jeni që të bëjmë politikë kombëtare nacionale. Atëherë, të lutem, nëse nuk qetësohemi të japim ato 2 minuta që unë kam dhënë Idrizi, po unë nuk e kam të mundur ta moderoj nëse ju vazhdoni fisni. Po të mbaroj pra do t'ju jap juve më pas, okay. Kur? Po ja tani, po të mbaroj pra lëre të mbaroj pastaj. Çfarë të mbaroj? Vazhdo Barka. E çfarë kam dëgjuar? Pra.
Unë them këtë gjë që në këto momente thashë, duhet të shikojmë atë gjë të cilën e bën sot Evropa mbarë, cila është, domethënë, që është vënë përballë Turqisë në aspektin e mesdhetit lindor, apo duhet, dhe këtë duhet ta quajmë politikë të madhe, duhet që të përshëndesim. Po përballë, domethënë, duhet bëjmë luftë me Turqinë tani, çdo të thotë përballë. Jo, nuk thash atë gjë. Thashë të shikojmë perspektivën evropiane, nuk thashë të shpallim luftë Turqisë. Atëherë, kryeministri thotë kemi partner, e kemi partner, sot nuk kemi të diskutosh. Konflikti, konflikti, si konflikti Greqi-Turqi nuk zgjidhet këtu. Zgjidhet në Kipro, në Turqi, ato të tjera, skema të hallë.